Pikërisht të përndjekurit politik të Shkodrës kanë nisur kremtimin e ditëve të kujtesës ndaj torturave përgjatë regjimit komunist. Në aktivitetin që nisi nga monumenti që simbolizon qëndresën demonizmit në qendër të Shkodrës, kreu i shoqatës e ishtë të përndjekurve Zenel Drangu i bëri një thirrje kryeministrit Rama që ish burgu i Spaçit në Mirdit të kthehet në muze dhe jo muzeu të ndërtohet në Rëshen apo Reps, siç qarkullon një ide. Këta nuk dojnë me bon muzeun të burgu, gjatë që ne e kemi konoshtu, për arsye se humi ndërrësimi i burgut, nëse bëhet muzeumi dikur në Rëshën apo në Reps. Pra proteksi i të në është se e kanë shumë dështirë 33 monjit në të rrugë të ngushtë dhe të keqe, me ngarkesë shumë mollë me makinat e... Deputeti e Partisë Demokratike Emilia Koliqi u shpreh se qeveria shqiptare është ende në borxh me shtresën e ish të përndjekurve politik. Ky na kujton edhe borxhin që i kemi të gjithë të përsekutumve. Borxhin të cilin nuk po i shlyhet ka dashsa vite dhe duhen noshta edhe 30 vite për të shlyhë borxhin ndaj të përsekutumve. Najtë përsekutumve në gjatë regjimit komunist. Në këto 33 vite të demokracis, politika shqiptare ka një arrest të theksuar ndaj krimeve të komunizmit dhe historisë asaj kohe. U shpreh Filip Guraziu, pjesë e ish të përndjekurve, ai sa ende mungon edhe në tekstet shkollore. Kjo formë kujtese nikon negativisht në formimin e identitetit e brezit ri, se rrisin një brez që do drejtojnë Shqipnin kujtesën e të kalumës, pa i që zinë të kalumën, si ka me ditë ardhmen. Për herë të parë në këtë ceremoni që përkujton vuajtjet ndaj krimeve të komunizmit, përfaqësuesi së majtës ishte nënkryetari i Bashkisë Shkodër, Onid Bejleri.